Hala katë shpinë, shampon enosh 49 cent, detergjent arf 1 euro 19 cent, detergjent për plak shporeti 99 cent, detergjent për fur 1 euro 99 cent, letër kuzhine 69 cent, letë ka pastrimi 49 cent, kapsule për enlarse 4 euro 29 cent, spray gjamash 99 cent, pastrues gjamash 89 cent, arom 69 cent, Superviva!